O de Timet, Kundermine, Ekstase, Mal e Dashni. Andrat palosuna but, mes dëshirasht heshtuna, që struke në bluzën e bardh, ku stampue asht, qyteti jem. A i madhështori, që sakrifikoi një grue për me qëndrue. Valigjen e mbushun deng, ja kam ba një ven, e gjithmon e kam me mue. Shkoj e vi, vi e shkoj, udhëtare jetës teme, me një valigje që zvarja msue me e marë, si ditët e mia, pa ty. Me palosjet pa fund, të tana kujtimeve, prek rudhat që ndjelin mal, me frymi shtri, e vetes ja veshin bal, sa me qesh syt. E ti mos me kuptue, se teshat e stivue me paqt, janë kamuflim për ngushën që dridhet sal, në përqoshet bosht valigjes, ku stivoj ngutjen e rikthimit me mal. E një pyetje më sillet në përkrye, po shpirti, shpirti, si paloset që mos me u thye.